Ditën e 23 majit, kur ai i shprehur, keni përjetuar një ditë e rëndë, por forcat speciale nuk kishin nisur për në Cerik. Ato erdhën pasi dëgjuan për një incident ndodhur në komisariatin tuaj të policisë. Tani duhet qetësoni situatën, garantoni popullsinë se nuk do të vijë me forca të tjera. Megjithatë, 6 të vdekur janë shumë dhe përgjegjësia bie mbi qytetin tuaj. Forcat speciale nuk ju kanë qelluar. Këtë e provon fakti se ju nuk keni të vdekur dhe të plagosur. Nuk marr përsipër të them që kjo është një e thënë autentike e incizuar e telefonatës midis presidentit Asakojit të Republikës dhe kryetarit të Bashkisë. Gjithmonë është një dëshmi që vjen në 25 maj prej Bashkisë së Cerikut. E megjithatë, në 25 maj qyteti proteston. Të ndjekim protesta. Ishte kjo dhe një fragment protestat si të shkëputën, pasi janë xhiruar pafund protestat e të gjitha ditëve, deri në 28 mars, ditën kur nuk ishte më kuptim as të protestohej, ditën kur ankthi vazhdonte, armat ishin rrugës, dhe Ceriku vazhdonte të jetonte çlirimin e vet të pakuptimt. Atëherë forcat politike mblidhen në zyrën e kryetarit të Bashkisë së Qytetit dhe më pas edhe Gjetiu. Mblidhen përfaqësuesit e gjithë forcave politike të Cerikut, e këtij qyteti i cili në fakt valviste më tepër flamurin e varfërisë se atë të PD-s apo të PS-s, jo se nuk e valvit akoma. Mblidhen për të diskutuar se çfarë do të bëjnë më tej. Gjithçka është e xhiruar. Ju ofrojmë të tjera pamje.